Policia e Kosovës ka njoftuar me datë 3 tetor se është furnizuar me disa automjete dhe autoblinda të reja policore. Policia njoftoi se në kuadër të planifikimeve afaqjate dhe objektivave të parapara strategjike, për ngritje të kapaciteteve të vazhdueshme të burimeve njerëzore dhe atyre logjistike e teknologjike, parashë që përmes realizimit të trajnimeve policore, furnizimit me pajisje logjistike e teknologjike për njësi të ndryshme policore, të mundësohet kryerja e detyrave dhe autorizimeve policore në mënyrë sa më efikase dhe efektive në interes të qytetarëve dhe vendit. Sipas policisë që nga themelimi i saj e deri më sot konform zhvillimeve dhe nevojave policore, ka planifikuar edhe furnizimin me pajisje policore, përfshirë furnizimin me automjete, të cilat shërbejnë si mjete bazë për përmbushjen misionit. Përveç furnizimit me automjete të rregullta patrulluese, Policia e Kosovës konform procedurave të parapara ligjore, tani është furnizuar edhe me disa automjete policore të blinduara dhe disa autoblinda, të cilat shërbejnë për nevojat e policisë së Kosovës, shkruajti Policia e Kosovës. Tutje u shtua se policia do të vazhdojë planifikimet e saj për ngritje të kapaciteteve të burimeve njerëzore, logjistike të teknologjisë, me qëllim që në mënyrë sa më profesionale të përmbush me sukses misionin dhe vizionin e saj në ofrimin e sigurisë dhe ruajtjes së rendit kushtetues. Me blerjen e 9 automjeteve të blinduara të reja të modelit GJAS, duke e quar numrin total të tyre në 19. Këto automjete janë të pajisura me mbrojtje të avancuar dhe janë të destinuara për operacione në situata të rrezikshme, si operacionet speciale, luftimi i krimit të organizuar dhe ruajtja e sigurisë publike. GJAS është prodhuar nga kompania ndërkombëtare International Armored Group dhe ofron mbrojtje të lartë balistike për personelin dhe pajisjet që transportohen. Këto automjete janë të pajisura me teknologji moderne dhe kanë aftësi të larta manovruese, duke u lejuar njësive speciale të policisë së Kosovës të kryejnë operacione në terrene të ndryshme dhe në kushte të vështira.